Të së pari, mirë si u gjitha në shpinë tuaj së dyti. Unë këpët i kam shumë gati, për të shpostoj pa më që se dalë me gjatë kështu. Dhe jemi gati për shumuar një fan dhe super me energi dhe të bukur si kundur ju e meritoni dhe e doni. Duke shpresuar që keni kaluar një fundjavë shumë in, keni bërë qef sa keni mundur, ne fillojmë tani për të bërë qef gjatë javës në vijim. Nga Hënës Premte në 52.00, është një orari rezervuar për ju, kështë në Koltuk, në Karike, mjaso t'jini për par a ekranit të Intv, dhe vazhdojnë t'i gjoni muzikën më të mirë, sa që teme dhe gjithë shka tjetër që e bën botën këshu të rotullohet, vjene serviru për gjithë ju fan lovers, se e kam tjetër tani do ju quaj fan lovers. Mirë, qëfar kisha për të në tjetër? Më përqin shumë kjo e stiku dhe më zipres që të vinë tëftuarit e tjetë që ta sielin, home sweet home. Tani, e di ku mund tjetë një tjetër shpi virtuale dhe sukses me për ju në rritët tona sociale, që tani do plasen aty lartë ekranit. Këtu. Ne i se dikun të nuk orientojmë shumë mirë, duhet kem një busull për këtë të fundit. Ne jemi në Instagram, jemi në Twitter, jemi në kanalin do në YouTube, në website. Kështu që gjithmonë në emrinin të Vëllbinja duhet pa diskutim nga frekuentoni atje. Madje në website keni shumë lajme pikante dhe interesante. Në YouTube kemi një portal ku aplodohen çdo punëtar që mund të humbisni çdo programacioni këtu në INTV. Kështu që duhet ta bëni se s'bën fal interneti që Telekom Vëllbinja sjell për gjithë ju. Se çfarë do bëni me 4G që sjell Telekom Vëllbinja? Okej, do flisim njëherë që ju doni, do e zaurohen në një mënyrë apo një tjetër. Duhet dëgjoni muzikë dhe muzikë të bukur madje se është kështu pashë dhe qetësi shpirtërore, mund ta bëni fal paketave që Telekom Vëllbinja sjell për gjithë ju. Dhe që javën e nis mbar pa diskutim me telefonin tuaj duhet të jetë një Telekom, kështu për të krijuar çaste që ju lidhin sepse ky është rreti që na bashkon në Europë. Merrni Telekom në telefonin tuaj dhe dita është më e bukur, komunikoni me njerëz që ju doni kudo ku ato ndodhet dhe jeni të lumtur në fund të ditës. Tani fal këtij Telekomit, çoj në mëngjesin dhe bëja të xhiron. Sigurisht në Instagram, meqense ky është rreti social që unë frekuentoj më shumë. Lajmi që më shumë ti ka qarkulluar kohët e fundit në form fotosh, në form të një shprehje që ka thënë apo një share të këngës së David Bowie, ka qenë pikërisht ai takon humbjes së këngëtarit në fjalë. Ideja është një artist londinez ky, shumë i portfolio dhe legend, le të themi, është në ato bazat asaj këshillës së bukur muzikore që është ndërtuar prej vitesh me radhë. Ne e folëm shumë javën që lan pas, duke festuar e celebruar kështu edhe 69 vjetorin e tij, duke mos ditur që këto ishin ditët e fundit të jetës. Ne më vonë në fakt në vakt do të flasim për një hero sa i takon muzikës dhe gjithçka që ai ka bërë, do flasim edhe për detaje sa i takon sëmundjes që e ndau paraprakisht nga jeta, po asgjë nuk është e përjetshme në këtë botë. Me rëndësi është që për sa kohë ne jemi në këtë botë, të lëm kështu vepra të bukura dhe të jemi heronj qoftë edhe për një ditë, sikundër David Bowie ka thënë në një ndër këngët e tij. Është kjo kënga. Me që se nisi dhe java kështu, jam e sigur që keni festuar gjatë fundjavë dhe shumë mirë keni bërë tek e fundit. Unë e kam thënë, në rëndësishëm është të dëgjosh në mëngjes, ta duash vetëm, ta shohësh shumë me dashuri dhe me kënaqësi ndër të tjera dhe gjesh një motiv për të festuar, qoftë ditë lindje, për vjetor dhe gjithçka tjetër. Kështu unë duhet të përshëndes gjithë fan lovers, kudo ku janë dhe na ndjekin. Shumë ju përshëndesim, dërgojmë shumë puthje dhe shumë përqafime dhe bëni mirë të festoni si zoni dhe sa të doni. Edhe ditë lindje madje. Tani nëse unë nuk jam fuskota, është 11 janar sot, se nuk kam qenë kurrë saktë me datat. Fatkeqësisht, problem madhe kam patur dhe me orare, to 5 minuta herë dhe 5 minuta vonë jam. Në 11 janar festoj një ndër legendat besojt muzikët. Unë mbaj mend e vogël kam qenë, se tani jam shumë e madhe, të Mary J. Blige një performancë live dhe sajtë aty unë kuptova se, okej, ne edhe kemi këngëtarë, së ndryshe. 25 vjetorin feston, një R&B singer e cila është martuar me menaxherin e saj në fakt dhe arsyeja sepse funksionon kaq mirë muzika e saj është sepse përveç pasionit ka dhe dashuri. Ku ka dashuri, gjërat janë më bukur dhe kanë tjetër fytyrë, kjo është më se e sigurt. Në 2003 u dashuruan me menaxherin, u martuan me menaxherin e tjerë të tjerë kështu, lini dashuria dhe një marrëdhënie me baza të shëndetshme, pse jo. Mbaj mend, kohë më parë ne kemi luajtur edhe një këngë të Xhamelias, një ndër këngët e saj më të lakuar, siç ka qenë Superstar për shembull, e luajtëm dhe e pozicionuam si Hit of the Day. Së ndryshe, një këngë shumë e suksesshme,
ne duam shumë, kështu që i urojmë përzemërsisht edhe ditëlindjen sot, një vajzë shumë fashion ndër të tjera, 35 vjetorin ka festuar. Pastaj të shtunën kishim ditëlindje sa të doni ju. Që mos u lodhni kur, se ju ta kuptuar ditëlindjeve. Nina Dobrev është një aktore në fakt 27 vjeç, sepse duket si 15 vjeçare. Unë kam njohur teksa fitonte Teen Choice, më shumë ti ka figuruar në këto filma se u takon adoleshentëve, po ja ka bërë ja ka dalë shumë mirë, dhe shumë simpatike është nga këto vajza çokoladë të takon tipareve, po është më vërtet shumë e ëmbël dhe shumë e bukur. Googlojeni dhe shikojeni që kanë të drejtë. Gjithashtu ka festuar 34 vjetorin dukesha e Cambridge Kate Middleton, e cila në 2010-ën u shpall si një ndër femrat më me influencë në botë për krahë Rihannës e shumë të tjera. Nuk di çfarë do t'i sjellë ky vit, po bekimet dhe dashurinë familje e sugjerojmë dhe urojmë për të dhe për këto që feston. Për ta mbyllur me një djalosh, ju thashë që ka shumë ditëlindje, nëse u lodhë s'kan çfarë të them. Sean Paul, një djalë që rriste temperatura gjithmonë me këngë dhe bashkëpunime që bënte, sidomos me ato bashkëpunime me Beyoncé dhe shumë të tjera, ka bërë hite, le të themi ka një repertor shumë të lakuar të dëgjuar. Sot feston 43 vjetor, kështu që kënga që duhet këndoj është ajo ditëlindjes, ja këndoj veten së tij. Madje. Nga gjithë ky repertori këtyre personazheve që kanë festuar non-stop dhe janë kënaqur dhe do vazhdojnë ta bëjnë, ne zgjedhim të parën për ja bërë qefin. Mary J. Blige vjen në Fun Day. Kjo këngë më pëlqen mua shumë. Ta themi sekret me stesh, është më të vërtet e bukur. Prit, të ule pak të këtë pozicioni që më duket sikur jam kinema, se ta mamë si kinema, është vetëm se nuk të shojmë film, por të shojmë foto dhe foto shumë bukura madhë. Do flasi për personajet, shqyqyr, më në fund, vjen dita flasi dhe për këto që nuk janë super mega të gjata, nuk janë modelet të Victoria's Secret, dhe unë këtë ndihem shumë mirë, shumë komfort, pse valë. Shojmë vajzat e shkurtra të Hollywoodit, por që kjo nuk ka qenë absolutisht faktor pengues për suksesin e tyre. Ellen Page, aktoreja trup vogël që është 1.54 dhe në fakt nuk është çudi që ajo për herë në filma duket si një vajzë e vogël dhe i japin role të kësaj natyre. Ellen nuk i intereson fare kjo pjesë, nuk e ka komentuar asnjëherë madje. Së dyti, shojmë Nicole Rich, edhe pse cilësohet si një nga femrat më trup vogla në Hollywood, kjo nuk ka penguar për që një nga më fashionistët në zë. Nuk është vetëm e shkurtër, por është edhe shumë e dobët dhe për këtë pjesë gjithashtu nuk ka dhënë ndonjëherë koment. Gjithësia e saj nuk e tej kalon 1.55, nëse është pak fare më gjatë se Ellen Page. Kylie Minogue që zapton skenat në mënyrën e saj, mund të jetë 1.52, por është padiskutim një nga femrat më seksi në industrinë e muzikës dhe ky fakt nuk e ka penguar as pak për qenë suksesshme dhe e pëlqyer ndër të tjera. Në momentin që është në skenë, duket 1.80. Edhe Lil Kim, Little, siç thotë në emër, do habiteri në fakt, por hipopistja Lil Kim është vetëm 1.49. Wow! Kjo që vjetra mjaft mjetën nga taka super të larta që veç do herë për të kamufluar kështu dhe gjatësinë e saj. Për të pozinuar të fotoja e fundi që të servirim tani më dhe bëhet fjalë për Hayden. Hayden ka luajtur gjithmonë në për filma për adoleshentë dhe me sa duket nuk do të luaj dhe për një kohë gjatë. Aktoreja cilësohet si një nga vajzat më seksi të Hollywoodit dhe pse është vetëm 1.52 e gjatë. Dhe këto ishin personazhin e i sollëm për të reguar që jo vetëm modelit e Victoria's Secret me 1.80 e tjerë janë të suksesshme dhe të bukura, gjithë se cili është i bukur në mënyrën e ti. Do të servirin për gjithë dëgjuesit e Fun Day tani një ndër produksionet më të fundit që është lançuar, sa i takon muzikës Shqip, një bashkëpunim kaq mirë i rak këtyre dyve duke bërë bashkëpunim me tjetrin, sa që gjithë vitit kanë përshtypën këngë me njëri tjetrin do bëjnë. Është Adrian Gata dhe Lindon Berisha, i shohin. Sa e bukur është kjo këngë, mua më pëlqen shumë. Ka këngë të bukura edhe stresi. Madje e kam thënë dhe stresson, domethënë do të thotë, kaq shumë ja ke bërë qefin ti stresit. Është djalë super mega korrekt dhe për mendimin tim është një ndër ftuarit më korrekt që kam patur dhe bravo i qoftë për këtë fundi. Tani, ku qëndron çështja? Dhe pse ne po dëgjojmë këngën e stresit në fond, që është shumë e bukur. Unë ja di tekstin përmendesh nëse doni ta dini edhe këtë pjesë, por nuk po filloj të këndoj tani se i radhës është një bashkëpunim imi dhe i stresit me shumë mundësi. Siç kemi bërë javën që lan pas, është një personazh nga këto të njohurit gjithmonë, VIP-un që na sjellin një përshëndetje të tyre të përzemërt. Stresi nuk e ka bërë në mëngjes, por e ka bërë në mes të natës përshëndetjen dhe për të nisur një javë të mbar, është ky djaloshi që me mënyrën e tij na uron gëzuar javën, shëndetshëm me të tjerë të tjerë. Ja e shohim çfarë ka thënë stresi. Përshëndetje, unë jam stresi për këtë fansa dhe Fun Day. Edhe pse jam kohë shumë i stresum, por unë që thua jam fresh. Dhe e thëmë, mos faluni gocën, po do të thëmë, luje një gocën, që që luje një muzikë pa fund, unë ju përshëndes kretve juve prej videos, radhës jetë e komentuar aty live të Fatma, nga Kultuku, me ju kanë tukë për projekte një atë radhës. Zotë që ofë një kretë, stresin një bad boy for life. Rap!
Edhe Bad Boy for Life, e tha se e tha, o, se mos të mbeti me kjo pjesa. Mirë, mos ja luni gosën, në fakt tha, ma luni gosën kësaj herë. Çuditshëm, mua më ka pëlqyer shumë kjo video mesazh që ka bërë stresi. E falenderojmë dhe I dërgojmë shumë puthje nga studio e Fan Day. Meqenëse jemi tek një ndër reperat më të pëlqyer të momentit, mbetemi po gjithashtu në muzikën rap, por kësaj herë një femër, Nicki Minaj. Tani fillon playlista ime e preferuar muzikore dhe prandaj un jam me qejf. Në fakt para se të kalojmë tek gjithë këngët e botës që ne I duam ose duam varet nga konteksti emocional që jemi në momentin që I dëgjojmë, se ka raste për shkakun që pëlqen Adele me Hello. E bukur është ajo këngë, por më pëlqen e kam fjalë këto këngët për Perë Damash, varet se si je. Kur biheshi Andrea Bocelli dëgjoj. Nëse doni ta dini këtë detaj. Unë dua në fakt që ne të jemi bashkë në rrjetet sociale, se kështu minutat kalojnë më këndshëm dhe më bukur me një gossip, thashë them, sepse flas kështu nuk e kuptoj. Me disa lajme edhe sociale, kuptojmë çfarë bëhet vërdall nëpër botë, po mbi gjithë edhe muzikë të mirë. Kështu që na frekuentoni në rrjetet sociale që keni dha ty lart tani më. Më lart se unë dukshëm për t'ju ftuar që të bashkoheni me ne në Facebook, nëse e frekuentoni këtë fundit në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin tonë intv.pl, kështu që bëhuni pjesë jona In for Life në fundit. Për çfarë po ju pyesim ne gjatë fundjavës në Facebook? Në fakt po ju pyesim për qafimet. Unë I dua shumë për qafimet. Pa çka se nga kush vijnë, se të gjitha ato që nuk janë të mirë me fjalë, së ndyshe nëse nuk je llafazan, dashurinë mund ta tregosh me vepra dhe po qafimi është shkarkim dashurie definitivisht. Prandaj po ju pyesim me shumë dashuri, kujt do t'ja jepni për qafimin dhe pse? Për çfarë arsye? Kë doni të përqafoni ti thyeni kockat madje. Mir Linda, përpara se të lexoj komentet, ta falenderoj shumë që është bërë pjesë jona. Unë dua ta falenderoj se në fakt Mir Linda është një ndër fan lovers më ekzemplar që kemi, më kishte bërë një video shumë të bukur me foto, dhe disa foto që kishte printuar dhe më kishte bërë një poezi që dua t'i dërgoj nga studio e Fan Day, shumë puthje dhe shumë dashuri për gjithë dashurinë që më ka dhënë. Thotë me shumë dashuri do jepja një përqafim Fatmës, të tjerë, kur të duash hajde të na përqafo. Amla, sa emër I bukur. Përshëndetje, thotë do doja t'jepja një përqafim shoqes time që e dua si motrën time dhe që kam gati 3 muaj që nuk e kam takuar. Dhe kur ta takosh pas 3 muajsh, përqafoje për 3 muaj të mungesë që ke patur. Arta do të përqafoj Semi Morinën, do t'i jepja një përqafim shokut tim të ngushtot, që e dua shumë ndër të tjera, vetëm dua ta takoj një herë. Alisa thot me shumë dashuri do t'i jepja një përqafim prindërit të mi sepse ato janë jeta ime dhe shumë mirë bën për këtë. Ndërsa Dona thot do doja t'i jepja një përqafim super të madh motrës time Odises, që e kam dritën e zemrës pasi kam 6 muaj para e parë dhe më ngon jashtë mase. Mërçan këto hendeqe kështu. Mardi thot përshëndetje Fatma sot dhe për gjithmonë të mundohem që përqafimet ja jap mamit, por jo vetëm. Të puthim shumë. Marinela thot do t'i jepja më shumë se një shoqes time të ngushtë, sepse ajo më bën të ndihem shumë mirë dhe shpirti im. Ndërsa Alo Njam, që praktikisht besoj se e ka shkuar mbrapsht dhe I bjetjet Manjola, shoqes time që e dua pafund është gjithçka për mua, Donalda, je motra ime etj. Dhe Agostina, un jam gjithmonë për qafim pasi janë gjëja ime e preferuar, por sot ja jepja shoqes time të ngushtë pasi u mërzit pak me mua. Esther do të njeriu që do të jepja 1000 puthje, 1000 përqafime është mbesa ime Angelin. Ndërsa Orkida do të jepte një përqafim shoqes time Sevi, thotë se është shumë e mirë. Charley, si nuk ma tha se si thuhet emri. Me shumë dashuri gocës së xhaxhit që e dua shumë edhe mua. Luis do të jepja një përqafim mbesës time Kido, se kam shumë pa e takuar. Tani, mbesa jote ka emrin si Kida apo është Kida mbesa jote? Kida këngëtarja. Bonizon, etj. Nëse çështje që duhet ta diskutojmë këtë me kalimin e kohës. Mbetemi te produksionet shqiptare më në zot momentit, ajo që po bën Namin është pa diskutim bonboni I erës dhe është nga këto video që është xhiruar me një one shot. Interesante, e shohim. Do bëjnë një këngë tjetër këtë Taiga, se na u bëni nu kjo kënga që po dëgjojmë aktualisht. Dhe pse të ditëm është e gjithmonë, kur flasim Taiga I Brio Makin Kylie, për si në përfitesh që ishin një marrëdhënie të mirë dashurie, se e mori dhe videoklip tani, dhe pikërisht kështu ndodhi, keni vënë re, se tani po e bëj këtë kalkulimin unë. Lidhen këto VIP-at? Lidhen, se VIP I VIP do, që ta dhirni. Lidhen edhe e mbajnë të fshehur, të shkretë të sekret, njerë në fazën e parë, fshien e tjere, kështu ushion. Pastaj në momentin që bëhet publike, I bën një këngë njëri tjetrit, e marrin në videoklip, bën një dramë të kësaj natyre dhe fat ndahen. Është shumë interesante po ta mendosh. Kështu po qarkullon tash thënë se ai takon Tigers dhe Kylie Minogue lidha bashkë këto dy. Po e dëgjoj Kylie këtë mua më vrau, njerëz se nuk është në shije te Kylie Tiger, po Kylie Jenner, një ndër Kardashianët më të përfolura, pritet gjithashtu ishte një marrëdhënie të mirë dashurie me Tiger. Kohë të fundit qarkulluan shumë tash thënë, madje edhe në fund vit, që këto dy nuk janë më bashkë, apo u ndanë të tjerë dhe nuk dim se sa përqind të kësaj, thashë themnaje, ishte e vërtet,
apo ishte thjesht e tymnaj. Ajo çfarë ka ndodhur konkretisht? Është që po mendohet sikur Tyga ka trashëguar Kylie. Tu aktivist është element vajzë, po ta mendosh, po kshu është me këto reperat dhe me vibat në përgjithësi. Por fol për modelin braziliane, por ky e përgjithëtroi në sensin që ne kemi patur të thjesht marrëdhënie sa I takon konteksti të muzikës, po ta mendosh mirë dhe me Kylie kshu e nisi thjesht donte për projekte muzikore dhe pastaj përfundoi për projekte jetësore, po ta mendosh mirë e mirë. Gjithmonë nga diçka kshu fani niset, prandaj themin e fan is in, duhet të nisur gjërat me qejf. Tyga sa I takon këtyre tash temave është parë gjithë në habitatin e ti. Pse e them këtë? Është bërë bjon njëre para punë që nuk I shkonin fare, po ta mendosh, po gjithsesi është një djalë shumë talentuar dhe unë e pëlqej në të vërtetë në atë që bën. Është parë në qefin e tij duke parë një ndeshje basketbolli, jo me të dashur, por ama përflitej që pasi të shkonte të shihte këtë ndeshje, ka takuar të dashurën e tij me shumë dashuri e të tjerë e të tjerë. Kaq kishim sa I takon Tygës, ne e sillim tani jo vetëm, po së bashku me Chris Brown në një ndër produksionet besoj më të pëlqyera momentale. E shohim. Unë besoj sikundër David Bowie thoshte në një ndër këngët e tij që ti mund të jesh hero për një ditë dhe duhet ta bësh të fundit, mjafton të jesh hero për dikën, qoftë edhe për veten tënde, duke qenë narcist pak në fund të fundit. Sot besoj heroizmi I takon vetëm atit për gjithë dashurinë dhe atë revolucionin që ka bërë në muzikë në mënyrën e tij gjithmonë. Prandaj zgjedh të flasim pak për personazhin në fjalë. Vdiq në moshën 69 vjeçare, u nda tani më nga jeta sikundër dhe din këtë fakt dhe arsyeja është sepse ai vuante prej 18 muajsh dhe luftonte kështu me kancer, duke më dhënë që ta bëi të lançoj shumë këtë si lajm të fundit, e cila solli dhe vdekjen e tij. Fatkeqësisht një humbje e madhe vlen theksohet. Ai që ka konfirmuar këtë lajm ka qenë djali I tij, mes shumë ndëgjer dhe vështirësive që mund të ketë patur pa diskutim, ka mundur ta tejtrojë dhe ta përcjellë për publikun dhe gjithë muzikdashësit e tij këtë lajm. Të premte që kaloi, kishte edhe ditën e ditëlindjes. Ndër të tjera publikoi dhe albumin e tij me titull Black Star. Ne e përfolëm vetë kur bëmi top 5 me albumet që priteshin të vinin dhe të bënin zhurmë të madhe mediatike në vitin 2016. Një ndërto ishte edhe Black Star, cilin Sami që e lançoi gjatë kohës që ai ishte me ne. Ndër të tjera, përflitej në fakt prej vitesh sa I takon gjendjes tij jo shumë të mirë shëndetësore dhe ja teksa u vërtetua dhe u konkretizua dhe kjo e fundit. Albumi I tij më I fundi përfshinte 7 këngë dhe gjitha këngët kishin marrë kritika super pozitive dhe mbetesh gjithmonë aty në pjesën e lartë të muzikës. Ka lindur në Londër dhe emri I tij është David Jones, por artistikisht vendosi që të quhej kështu sikundër dhe e njohim gjithë. Hera e parë kur ai ka dalë në ekran ka qenë në moshën 17 vjeçare dhe ndodhi në një ndër këto ekranet Big Deal-ës, si puna e BBC-s për shembull. Nuk kishte një insert në rrugë. Ka qenë një legjendë që adhuroi pamas nga gjithë muzikdashit nëpër botë dhe akoma më shumë adhuroi nga femra dhe vlen theksohet që ka qenë kështu një sex symbol. Në mënyrën dhe në kategorinë e tij. Mirë, ne do të dëgjojmë muzikën që jemi të lumtur na e kalon përjetësisht mes nesh. E shohim. Në këtë pjesën ku ne vendosim të nxehim situatën me një këngë të përzgjedhur kështu për treguar dhe periudhën kur është publikuar, kur është krijuar, çfarë fshihet pas tekstit dhe klipit të këngës, ne kemi zgjedhur që ta nisim javën me Flashdance Maniac. Jam e sigurt që do ju pëlqej, do ju bëjë të këndoni, madje do përfshini paksa në vorbullën edhe të videoklipit. Le të themi që nuk është nga ato videoklipe që jemi thuar të shohim shpeshherë, nuk është nga ato kategoria mainstream, le ta themi, do të nuk ka profile dhe buzë të bukura, ose thon ndryshe dhe forma të bukura trupore, por mbetet një realizim super I arritur ndër të tjera, I publikuar kështu në vitin 1983. Do thoni ju ikëm pak larg, po kudo ku të shkosh, ke gjithmonë gjumë të vërtetë atë një muzikë të vërtetë që është bërë sikundër kjo që vjen tani. Është një këngë e prodhuar Activity, është përdorur gjithashtu në filmin Flashdance në po të njëjtin vit, edhe pse I qarkullon në vitin 2000 u rikthyer në një version tjetër sepse ju ribë një version në zhanrin dance, u publikua duke patur nga një DJ irlandez, duke patur gjithashtu një sukses të madh. Nëse flasim për pritshmëritë në publik, ishin në kulminacionin e tyre dhe ajo që ka vërteton suksesin, më konkretisht, ishte edhe pozicioni në vend të parë në Billboard, ku qëndroi kështu për 2 javë në radhë. Nuk u mjaftua vetëm një javë, por filloi ta eksploronte dhe të pëlqente këtë pozicion, duke e zaptuar Billboardin për plot 2 javë statik në vendin e parë. Gjithashtu është nominuar dhe në Academy Awards dhe ndër të tjera ajo që më ka pëlqyer më shumë është vetë u përdor shumë në filmin me po të njëjtin titull. Suksesi që pati dhe filmi dhe kënga ishte paralel. Në dimensione të ndryshme po vazhdoi ecë kështu paralelisht. Dhe të gjitha këto çfarë them, unë vërtetojnë që është një ndër këngëve që ja vlen të dëgjohet pa diskutim. Kështu që e shohim tani. Sa më pëlqen kjo kënga shumë e bukur. Rita Ora ka ardhur gjithmonë kështu progres.
le ta themi këtë të fundit na pëlqejnë madje. Megjithë progres në muzikë, progres në forma trupore që tonifikuar është bërë yll botë, po ta shohësh në këto fotot ekzotike që publikon kohët e fundit. Dhe mbetemi po gjithashtu te kjo pjesa ku vivat publikojnë selfie, belfi dhe gjithçka tjetër në Instagram që ç'është e vërteta, merr një pjesë të rëndësishme të ditës tonë dhe blen teksohet kjo. Tani çfarë ka ndodhur në Instagram? Kush ka qenë postimet më pikante, duke na treguar edhe çfarë ndodh në botën matan të Hollywoodit? Ne i shpalosim tani një nga një dhe t'rregojmë se çfarë kanë shkruar edhe në description personazhet VIP. Lady Gaga mbetet një ndër më të përfolurit momentalisht, sepse fitoi çmimin Golden Globe për rolin e saj tek seriali horror Stories. Në fakt, u përlot në skenë kur u mbeu çmimin. Ishte veshur shumë bukur, por pash një reagim të çuditshëm të saj dhe të Leonardo DiCaprio's. Në momentin që kjo kalon marrë çmimin e godet pak Leon dhe ai bën një reagim sikur nuk e donte shumë Lady Gaga-n. Po do ta tregojmë besoj nesër në fan day atë pjesë. Së dyti kemi Jennifer Lopez, e cila poston një foto gjithashtu nga Golden Globes, po janë after party dhe uron kështu për fitoren e saj Lady Gaga-n. Pas ka marrë një çmim me njëra tjetrën, se kisha vënë re këtë gjë, sepse nuk e ka përqafuar dash shumë foto. Po ta shohësh, po mirë duken që gjitha. Pjesë e postimeve të shumta të kësaj natyre ka qenë Madonna, ka postuar një sër fotosh në Instagram e saj duke shprehur kështu hidhërimin e saj për legjendën David Bowie, i cili para pak kohësh humbi jetën për shkak të betejës së tij me kancer, sikundër dhe e tha më lart. Ka shkruar: "Jam shumë e lumtur që të kam njohur, një talentuar, unik, gjeni, shpirti jote jetoj përgjithmonë." Në fakt këtë e kanë bërë të gjithë artistët në botë duke postuar në një mënyrë apo në tjetër. Dhe meqenëse jemi tek Instagrami, e dini kush është Insta winner, thonë ndryshe kush e ka fituar Instagramin, ka patur më shumë pëlqime, më shumë klikime kjo foto. Kjo është fotoja që ka bërë gjyrën e botës në javën që lan pas në fakt është puthja e famshme e Justin Bieber me modelen në fjalë, është përdorur për ta ironizuar, kanë bërë lajm etj etj se më në fund ky model hap tas një lidhje dashurie, mendohet që janë bashkë, akoma nuk e kanë thënë kështu konkrete që jemi edhe kjo punë ka marrë fund, por nëse do bëjnë foto tjetër që do jetë prapë Insta winner. Kjo është fotoja që ka fituar dhe ka septuar internetin. Megjithëse po flasim për Justin Bieber, hajta dëgjojmë një duke kënduar, e shohim. Kjo kënga të pëlqen ty, djalosh. Se vendosën playlistën tina muzikore dhe vetëm djali autos nuk mi do këngët, të qitë mi duan këngët në këtë botë, shumë e çuditshme në fakt po ta mendosh dhe këtë. Me që se jemi tek muzike, asigurisht muzikë të papar ju mund të dëgjoni dhe në radio, kudo ku jeni duke lëvizur, nëse të tani duke si kur po koha është në favorin tonë, shërbimet meteorologjike e njoftojnë këtë fundit. Kështu që nëse doni të bëni vrap nga liçeni, që mund ta bëni, është shumë efikase, ju ndihmon. Unë këshilloj për vetë sepse e bëj. Kështu që vendosni kufjet, sintonizoni 105.7 dhe këtu dëgjoni muzikën më të mirë në Inë Radio, gjithashtu dhe programacione shumë të këndshme që vlen ti dëgjoni dhe shpenzoni pjesën dërmuese të ditës suaj. Muzika më e mirë vjen këtu, vjen në Fan Day dhe në çdo programacion tjetër ku ne jemi. Ne do mbarojmë, por keni një ritransmetim të Gossip Girl për shkakun. Që është një format i ri që vjen tani në Inë dhe të gjitha ato themet e javës, ato më të lakuara, të vinë një 30 minutë shumë të këndshëm. Ajo çka është interesante dhe risindër të tjera është se zgjedhin gjithmonë dy personazhe që ja bëjnë intervistën vetë njëri tjetrit dhe është një programacion për të mos u humbur mbi gjithë që është Alba, një personazh që ju e doni shumë gjithë, kështu që nuk absolutisht duhet lini çdo punë tjetër për ta parë Gossip Girl, do ta argëtoheni. Këto ua premtoi edhe VBAS. Pastaj kemi edhe Geek Room, që unë them gjithmonë me Jonkën, me flokët voluminoz të Jonkës, gjithmonë e pyes kur shonën për korridor, me çfarë lan këto flokët të si, ka shumë mirë, më besoni. Dhe shumë mirë bën dhe emisionin e Geek Room, ku është transmetim tani më, kësaj herë do të shikoni një lojë që ka bërë dhe një ndeshje kështu ballë për ballë midis tij dhe Emma Andreas, që është një ndër aktorët më të mira që ne kemi dhe që unë e pëlqej shumë definitivisht për këtë të fundit. Pastaj keni edhe dy zhurmuesit, unë preferoj që ti quaj gjithmonë kështu, pa çka se i dua shumë, po flas për Mateon dhe për Rudin dhe Mateon, të cilët sot do të flasin për ambientin, thënë ndryshe, marr shkas nga një ambientalist që kanë ftuar, Sazan Guri, kështu që është më social tani më dhe duhet pa diskutim ta dëgjoni, fillon në 20:00, mos u mbizni. Kush programacioni që do ta bëj ditën akoma edhe më të bukur dhe në fund ditës që do t'jeni in for life. Meqenëse jemi in for life, kjo vajza, që unë i them shpesh erdhe çmendura, me emrin Ronela Hayati, sa herë që vjen është in në mënyrën e saj, edhe me ngjyrën e flokëve madje. Këngën e fundit e ka super të papar. Gjatë kësaj jave ajo do të jetë në Fan Day, ne shohim këngën. Midnight November. Dhe jo, unë mendoja që Sia ishte vajzë fjalë pak dhe punë shumë. Në fakt kështu ishte dhe edhe imazhin e saj prandaj ka bërë le të themi zhurmë mediatike në mënyrën e saj, sepse ishte nga ato që të gjithë vdesin të bëjnë këngë dhe në 80% të rasteve tani për hir të vërtetës, bëjnë këngë se ju pëlqen se si dalin në klip dhe duan të tregojnë portretin e tyre. Kjo bënte këngë super mega të suksesshëm që bënin gjirin e botës dhe me zor ja pa fytyrë në disa sekuenca të shkurtra teksa shkonin në një event apo një tjetër dhe në fund të ditës kjo na bëri gjithë që ne të ishim emruti përbashkët i kësaj situatës, ishte që Sia është definitivisht një ndër artistet më
artiste që kemi parë ndonjëherë. Tani nuk flet shumë, po kur flet çfarë nuk thot. Madje shah njerëzit, ëh, nuk duron ka kaq shumë dashuri dhe pozitivitet. I ka qenë shpesh herë të punojë edhe me Kanye West, edhe me Rihanën. Të lutem, mund ma vendosni pak këngën e fundit Cheap Thrills të Sias që unë preferoj shumë, se kam diçka për t'ju thënë sa i takon kësaj këngës. Tani, kënga që ne dëgjojmë dhe kemi dëgjuar shpesh herë në hyrje të Fan Day, është një këngë që Sia ja kishte propozuar Rihanës. Thënë ndryshe, por Rihanna i kishte refuzuar ta pranonte, dhe si përfundim e mori Sia e këndoi në version audio që përfundoi të jetë një super mega sukses, siç është kjo që po dëgjojmë në këtë moment. I tha Rihanës se do të zemra këtë këngë do bësh shumë sukses, por Rihanna tha jo, unë dua një bitch better have my money, kjo është natyra ime. Dhe teksa e kam pyetur sa i takon marrëdhënies së saj me Kanye West dhe me Rihanna, se i qillon të punojnë shpesh herë me këtë fundit, ajo nuk duroi dot më të ishte profesioniste dhe tha dëgjoj, ato janë shumë jo serioz dhe unë çmendem me ta diskutoj shumë sepse nuk janë asnjëherë korrekt dhe nuk vin asnjëherë në studio që të ulemi dhe të punojmë bashkë. Dhe se si ja bën kjo është kredi duke punuar me këto, nuk di them, po në fund fundit artisti ja gjen gjithmonë mënyrën për të shkëlqyer. Mjafton që ta ketë atë yllin, te Sia definitivisht e ka. Nga repertori i saj i gjerë dhe i suksesshëm, një ndër këngët më të bukura që ka bërë gocat e mëdha të qajnë, ka qenë kjo, Big Girls Cry, e shohim. Ju ka ndodhur të keni shoqe të ngushtë një vajzë që është single? Sigurisht ju ka ndodhur se nuk janë të gjitha të lidhura dhe të lumtura. Mund të jesh single dhe të lumtura. Dhe më pëlqen kjo, ose mund të kenë çokoladën të dashur, ose një t-shirt i im për shembull. Tani, çfarë ndodh? Nëse jeni në situatë të kësaj natyre, që keni shoqen dhe shoqja është single, ja disa gjëra që nuk duhet t'ia thoni, se udhure me shoqen, po të mori lumi, se ka dhe përmbytje kohë, te fundi kjo mund ndodh shumë thjesht. Ma besoni. Janë disa gjëra që nuk duhet t'ia thoni kurse si shoqes tuaj që është single, nëse ti je në marrëdhënie, më besoni është akoma problematike situata. Për shembull, por si ka mundësi që nuk po gjej një person që do të pëlqej? Kjo është deadline. Si mund t'i thuash ti shoqes këtë, kur ajo ka të tjera kushte për jetën, pret princin e kaltër, është në habitatin e saj në fund fundit, duke ja thënë ti këtë i ushtron presion dhe ajo do kërkoj pa diskutim këtë idealin etj etj. Që nuk është shumë e vështirë ti ngoc. Edhe këtë po ja the, gjithashtu e ke mërzitur shumë, ma beso, sepse çdo njeriu është i vështirë derisa të gjej thembrën e Akilit. Në momentin që preku thembrën e Akilit, okay, u finalizua situata. Pastaj, një dikë që do të pëlqej shumë. Ideja që ti do të marrësh një palë kapuse, do bësh shkesën e situatës, dhe kështu ti thua demek duke prezantuar njerëz, po nëse nuk i ka thënë, nuk, domethënë, nuk është ndezur ajo lampa këtu te koka, nuk është ndezur, nuk ka shënuar Kupidi i dashurisë, nuk do ndodh, ma besoni. E kuptoj shumë mirë këtë fazë. Ai lokali atje ka çuna, po çfarë çuna është, nuk e ke idenë. Hajde shkojmë ja ta bëjmë shëtitje. Edhe këto nuk mund t'ia thuash, sepse unë besoj që në fund të ditës dashuria, disa gjëra të tjera në këtë botë, thjesht vijnë dhe nuk mund t'i ngranosh apo t'i marrësh nga rrethana dhe nga kushtet e tjera. Nuk bëhet me plan kjo gjë. Dhe nuk ka mundësi mos të pëlqej askush. Edhe këto mos ja thuaj, sepse ka mundësi, më beso. Dhe shpresoj që vitin tjetër do të jesh me dikën. Deadline-i. Të ja gjë që nuk duhet t'ja thoni kurse si shoqë, se pastaj do plasë një sherry ma dhe ajo do i rri biçare për gjithë jetën dhe nuk do dashurohet më kurrë. Kështu që take it easy, nëse gjërat merren lehtë dhe me qejf, çdo gjë është bukur. Fani sin pastaj dhe këtu mbaron gjithçka. Ne sillim Jessie J dhe zërin e saj super tani. Po të gjojmë Adele në sfond dhe do të flasim për të të fundit. Në fakt që është të vërteta, nga gjithë repertori Adele, të themi që kjo është kënga që më pak pëlqen. Që të mos them që s'pëlqen fare, po them që më pak më pëlqen. Të tërgojmë dhe unë diplomate, në mënyrën time gjithmonë. Jemi tek pjesa ku është rëndësishme, më besoni shumë që në një moment të ditës edhe të mund të reflektosh, edhe të mendosh, a ne vjen kjo pjesa ku mbojmë serioze, që është vërtetë nuk është të pëlqen shumë vetja në këtë pjesë, po hajtë, po e bëj. Është ajo ku ne duhet të reflektojmë dhe të mendojmë për diçka që na inspiron. Nuk ka më bukur se ti gjesh një motiv për të qenë frymzuar, të kesh një muzë mbi gjitha. Dhe sa mirë kur personale të famshëm e bëjnë këto, sepse duam apo s'duam, ne ndjekim Kim Kardashian non-stop gjatë gjithë ditës, ne ndjekim Adele dhe këto tjetër. Dhe kur këto dalin dhe thon diçka që na ngranon gjithëve dhe na bën të ndihemi mirë, të mendojmë ndoshta ndryshe për jetën, është akoma më bukur. Adele, një ndër vokalet më të rëndësishme që kemi pasur ndonjëherë në këtë botë, është shumë e sulmuar sa i takon peshës së saj trupore, që unë kam thënë, bukën e saj ha. Nuk e kuptoj pse fiksohemi. Madje edhe copat për fustan që i duhen më shumë, me lekë të saj e i blender, pa qepsën vetë paguan kur pret fustanet. Por nuk e kuptoj pse nëna intereson kaq shumë kjo pjesë. Dhe Adele ka dhe një përgjigje kështu shumë të mençur, sekondën nga hera jep, se inteligjenta është dhe në muzikë, por edhe në atë që thot ndër të tjera. Unë se kuptoj, ajo është e dashuruar dhe është për qef në saj, por gjithsesi, ajo çfarë ka thënë dhe ka shërbyer si një fjali, si një logo kështu shumë inspiruese, ka qenë tamam kjo.
kur nuk kam dashur të ngjajnë modelet e kopertinave. Unë përfaqësoj pjesën më të madhe të popullsisë femërore dhe jam shumë krenare për këtë fakt. Kjo ishte Adele në versionin e saj që u mbylli gojën të gjithëve, secili ka ardhur në këtë botë për bërë rolin e tij dhe askush nuk do të jetë dikush tjetër. Kjo është pak por e sigurt. Ne shohim tani me këngën që ka bërë të qajë gjithë botën. Adele na thot hello. Sa pëlqen kjo kënga, nuk e di, duket një këngë shumë pozitive. Si këngë, akoma se kam kuptuar pse tamam e pëlqej dhe nëse doni ta dini, akoma se kam kuptuar tekstin komplet, po më pëlqen vërtet. Kështu që do ta mbyllim një këngë super mega pozitive në sfond. Ky është fundi i Fun Day për ditën e sotme, po ne rikthehemi nesër në 15:00. Mund të jemi gjithmonë bashkë, sa të doni ju, edhe natën, edhe ditën, kurdo në rrjetet tona sociale, kështu që Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dhe website janë të gjithë në dispozitorin tuaj. Interval Benja, ky është emri në cilin ne frekuentojmë dhe pasurojmë për gjithçka që ndodh. Përfshin në fund të ditës In for Life. Tani, meqenëse me rrjetet sociale mbaruam punë. Hey, po sikur ta nisni javën, po sikur, duke bërë një mesazh të bukur njeriu që ju doni. Dhe ky njeriu që ju doni, jo domosdoshmërisht do të jetë një djalë apo një vajzë, dhe jo domosdoshmërisht do të jetë i dashuri, se nuk është ky deadline i jetës. Kushdo qoftë ai, e rëndësishme është të marrësh një shprehje të bukur nga interneti, se për shembull rasti konkret David Bowie na tregoi që askënd nuk e keni përjetësi, kështu që për sa kohë ne jemi, mundoni që të krijoni sa më shumë çaste që ju lidhin, dhe për këtë ju vjen në ndihmë Telekom Albania, kështu që me paketet e shumta të konvertuara si mesazhe, po dashtë edhe minuta, ju duhet ta bëni këtë fundi ta bëni mjaft mirë. Bëni mesazhe njerëzit që doni dhe shfrytëzoni 4 gjë që Telekom Albania sjell për gjithë ju, kështu që buni Telekomsa. Kjo është zgjidhja dhe niseni javën sa më bukur duke krijuar kështu çaste që na lidhin. Tani kalojmë pak tek komentet që ju keni shkruar. Po flisim për përqafime. Kë doni të përqafonit dhe pse? Kë doni të përqafonit më shumë kohë te fundi dhe pse doni të dhuronit një përqafim? Megi thot mbesës time, Toni thot një përqafim do japja fatmës. Hajde Toni. Goni thot familjes time dhe jap çdo ditë për padyshim dhe një përqafim për Fatmën që është shumë e mirë. Shqiptar më kanë përfshirë goxhanë për përqafime. Vajza e ëmbër do të kemi Fatmën për gëzoj për emisionin e ri. Një përqafim do japë vllajtim të vogël sepse dua më shumë. Ndërsa Eni Dona që na kishte munguar shumë komente thotë një përqafim të fortë do japja fa mua. Gjithçka e ka për mua Eni Dona. E sa mirë bën. Entela thotë dukut pse më mungon. Shumë vetave thot Alicia, kush të donte thot Esther, mos harojm Ledrin sigurisht. Fationa thot për ty dhe një mijë herë të tjera Marisa. Prit kush kjo shpreha për ty një te gjuetari balonave, te libri është kjo, dhe shumë e bukur madje. Ornella thot për çaputje të pafundme zemërsime se më ka marr shumë malli. Dashurisë time thot sepse më ka marr malli shumë edhe Eno. Aureli thot prindrive, Ana thot vetes time, si mund ta përqafosh veten kështu praktikisht? Unë kam bler mikrofonin, po lezetshëm është ta përqafosh veten. Ana Maria do doja t'i japje ty, po hajde Ana. Eni thot, u, Ana ka ardhur, më ka takuar këtu. Po, Eni thot të dashurit, po të kisha e ka shkuar në klapa, se eshe mami me siguri. Ledi dhe jebja shurjes time, Esmeralda Motrës, Gjeni thot jetës time, se më ka marrë shumë ali, familjes dikuj tjetër, Gjeni cila thot dikuj, se gjithashtu mungon, vlajt se kam 5 muaj pa e parë, krevatit se më ka lodhë shkolla, sa interesante kjo, krevatit. Edhe unë duhet ta mendoj, babi të Tornela, Ola, kush të më dalë për para? Oke, okay, me që tani, ti japim fund fan day që kush të dalë të për para ta përqafosh? Ju duhet përqafoni pa diskutim dhe dhuroni dashurin bi gjitha të bëni qef. Në shimi nesër, mirë pafshim. Oh baby, I'm yours. Oh baby, I'm yours.